Përshëndetje të nderuar televizionistë, Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama ka konsideruar të pandershme faktin që opozita vijon të këngol se nuk është lufta midis Ukrainës dhe Rusisë shkaktare për rritjen e çmimeve në vendin tonë. I pranishëm në kuvend Rama tha se në fakt kjo krizë ka ndikuar dhe në vendet më të fuqishme të Europës, përfshirë edhe Gjermaninë. Kryeministri i vendit Edi Rama nga fultorja e kuvendit përsëriti qëndrimin e tij se taksa e naftës nuk do të lëvizë sa kohë vendin do ta drejtojë qeveria e tij. Deri kur të jetë këtu kjo qeveri, ato taksa nuk lëvizin. Nuk lëvizin as me fakte alternative të fabrikuara për luftë politike, nuk lëvizin as me shpifje akuza e çfarë do qoftë, as me protesta, as me asgjë tjetër. Sepse ajo që ka rëndësi për ne është mos lëvizit çmimin e energjisë. Deri kur do të mundemi ta mbajmë? Sigurisht. Kur nuk do të mundemi, do vim prapë do themi deri këtu mundem. Por ama deri kur do mundemi ta mbajmë mos lëvizin? Kreu i qeverisë theksoi edhe një herë vendimin që qeveria ka marrë për të mos rritur çmimin e energjisë për familjarët shqiptar. Kryeministri tha se po bëhet një studim për të parë nëse familjet e pasura mund të paguajnë më shumë në faturën e energjisë. Asaj që kemi vendosur të bëjmë që nuk do të arrisim çmimin e energjisë elektrike për asnjë familje shqiptare. Ndërkohë që Ministria e Energjisë po bën një studim për familjet e pasura. Jo për të rikthyer ato fashat e të bershme që na quan në katastrofë totale dhe na praktikisht lanë në buzë funerës në 2013, por për të parë nëse mund të bëjmë një ndarje të përkohshme ku ata që kanë më shumë të paguajnë më shumë në faturën e energjisë. Dhe në ndërkohë asnjë familje nuk do ketë rritjen faturën e energjisë ku ne do vazhdojmë të paguajmë diferencën. Rama tha gjithashtu se qëllimi i qeverisë në këtë moment nuk është lehtësimi i pozitës së atyre që kanë më shumë. Por ama deri kur do mund të mbajmë mos lëvizin. Dhe ajo që është e rëndësishme për ne nuk është që të lehtësojmë ata që kanë më shumë. Në këtë moment. Ata që kanë më shumë në këtë moment duhet mbajnë më shumë barë. Por të lehtësojnë ata që kanë më pak. Që do të thotë, në radhë parë pensionistët dhe të gjithë shtresat e nevoj, familjet në ndihmë ekonomike, paraplegjik, tetraplegjik, që nuk kanë tipikisht foristrada, as vetura. Dhe të cilët ne nuk mund të qojmë një faturë energjie të rritur, të cilët ne nuk mund t'i lëmë sot vetëm me pensionin që marrin. Dhe për këtë arsye kemi vendosur që 3 muaj me radhë t'i japim një bonus të veçantë, i cili është kalkuluar bazuar në mesatarën e rritjes së çmimeve të shportës, çmimeve bazë nga instati. Kryeministri Rama përsëriti se paketa e rezistencës sociale do të jetë një mbështetje për familjet në vështirësi, duke nënvizuar se fokusi është përbadhimi i situatës së vështirë. Rama me batutë përpoq të shmang për plaset politike me opozitën. Dhe një zë më vjen nga lumi, më buqet më zgjon nga gjumi. Për futjen e pasigurisë, pari nuk shpresa nuk ngrihet mbi iluzione. Betejat nuk bëhen mbi iluzione. Përballja me krizat nuk mund të ketë kur sukses me iluzione. Me iluzione ngrihen piramida. Me iluzione bëhet vebiu guvernator i financave të Shqipërisë. Por nuk bëhen beteja dhe as më pak luftra. Që të fitohen betejat dhe të fitohen luftrat, duhet në radhë parë të dihet e vërteta. Çfarë po ndodh dhe si mund t'ja dalim.
Kreu i qeveris, dhe se kriza energjisë elektrike ka filluar para agresionit rus në Ukrajin, por që u financua pikërisht nga faktori që shkaktoj lufta. A i holi poshtë pretendimet e opozitës, se pas të cilave, kriza e qmimeve nuk ka lidhje me situatën në Ukrajin. Çdo dalje këtu, dhe çdo dalje në për ekrane, për të mohuar këtë, nuk i bën der askujt, për të thënë më të paktën. Dhe çdo përpjekje për të luftuar, ose për të vazhduar atë luftën e vogël të katundit këtu, dhe për t'i shpjeguar pasojat e luftës në çmime, si pasoja që nuk kanë lidhje fare me luftën, është realisht e pandershme dhe pander fare. Qeveria dhe Ministri e Arsimit kanë marrë vendimin se shtuna do të jetë ditë mësimi për të gjitha shkollat publike në të gjithë vendin. Qëllimi i këtij vendimi është për të zëvendësuar 3 ditët e pushimit që janë bërë më herët, ku data e fundit ishte data 21 mars. Sipas këtij vendimi, dita e punës e caktuar ditë pushimi në datën 18/3/2022, vendimi numër 161 për caktimin e ditës së hënë, datë 21/3/2022, do të zëvendësohet në datën 2/4/2022. Ditët e punës e caktuara ditë pushimi, sipas urdhrit 18, datë 20/1/2022, për ndërprerjen e procesit mësimor në të gjitha institucionet publike dhe jo publike, do të zëvendësohen në datat 30/04/2022, 14/05/2022 dhe 28/05/2022. GKKO caktoi në mungesë masën e sigurisë së arrestit me burg për Alqi Blakon, ish deputetin socialist të vënë akuzë për aferë në inceneratorin e Fierit. Nga momenti në moment, pritet arrestimi i deputetit, që SPAK e akuzon se ka përfituar përmes shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit 15 milion lek për të favorizuar kompanitë koncesionare të ndërtimit të impiantit të mbetjeve në qytetin e Fierit. Me i që ndorë nga mandati gjykata kundër krimit organizuar dhe korrupsioni caktoi në mungesë masën e sigurisë të arrestit me burg për Alqi Blakon, ish deputetin socialist, tashmë pa imunitet, të vënë akuzë për aferën e inceneratorëve në Fier. Nga momenti në moment, pritet arrestimi i deputetit të tërhequr që SPAK e akuzon për korrupsion dhe shpërdorim detyre lidhur me aferën e inceneratorëve. Alqi Blaku dorëzoi dje zyrtarisht mandatin e deputetit pasi prokuroria e posaçme kërkoi arrestimin e tij. Blaku akuzohet se ka përfituar 15 milion lek duke falsifikuar dokumente shpronësimi për një tokë që nga Aruk e ktheu në Trual, mbi të cilën do të ndërtojë inceneratori i Fierit. Kjo shkelje, thot prokuroria e posaçme, është bërë në bashkëpunim me ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe kryetarin e shpronësimeve Pëllumba Beshi. Në një reagim të shkurtur për ngjarjen dy ditë më parë, Blaku mohoi akuzat teksa u shpreh se do ta sqarojë të vërtetën para drejtësisë. Dy ditë më parë, SPAK ekzekutoi 9 urdhër arrestet e lëshuara për hetimin që lidhet me inceneratorin e Fierit. Ndërkohë, u lëshuan edhe 5 urdhër arreste të reja për dosjen e inceneratorëve në Elbasan. Nga 9 urdhër arreste, 7 ishin masa sigurie arrest në burg dhe 2 në arrest shtëpie. Lefter Koka, ish-ministri i mjedisit, dhe Klodian Zotu, pronari kompanisë që administronin inceneratorin e Fierit, kanë marrë masën e dytë arrest në burg, ndërkohë që dy të tjerë akuzohen zyrtarisht nga prokuroria për korrupsion dhe shpërdorim të tyre. Lënia e mandatit nga Alqi Blaku pas kërkesës për arrestimin e tij nga SPAK të përfshirë në aferën inceneratorit të Fierit ka shkaktuar debate në kuvend. Deklaratat e Jurita Tabakut se SPAK zbuloi aferën inceneratorve dhe pritet të arrestojë Alqi Blakun dhe se qeveria duhet kërkonte ndjes, ka marrë përgjigje nga ministrja e Shtetit Elisa Spiropali, e cila tha se ajo është puna reformës në drejtësi, që u kundërshtua me forcë nga Partia Demokratike. Ministra e Shtetit për Marrëdhënie me Parlamentin Eliza Spiropali u përgjigj deputetes demokrate Jorida Tabaku në kuvent. Deputeta Tabaku tha se inceneratori është një nga punët më të mira që Partia Demokratike ka bërë dhe do të vazhdojë të bëjë me integritet deri kur i fundit të shkojë para drejtësisë. Duke filluar nga Edi Rama, duke vazhduar me zëvendës kryeministin Arben Ahmetaj, duke vazhduar me ish-ministrin e infrastrukturës Damian Gjiknuri, kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, kryetarin e Bashkisë së Fierit Armando Subashi, kryetaren e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, të cilët duhet i hipnin përpara drejtësisë llogari,
se si ka mundësi në tre kontrata abuzive shteti kishë mbyllur sytë. Po mjaft mojzojnë bëre teatr me nën e grua, e deputete, e detyra jote, thua ti se detyra jote qënka të qosh njerës pas hekurave si një karikatur e një prokurore të një kohët shkuar. Dëshpërimi madh për ju, dëshpërimi madh për ata që ju digjojnë në zalamahin tuaj, sepse e para e punës dhe kryesisht nuk ishte balloni prej 430 milion euro që të shfry në komisionin e timor që ngrite vetë, a i që qoj pas hekurash deputetin Alqi Blako, po ishte krejtësisht tjetër gjë, reforma ndrejtësi për të cilën ti zonjë personalisht që dole nga dera, se ndoshta erdhi ora e gjumit, se kshu e keni ju të asajane, së bashku me shokët e shoqet e tua nuk lat dy gur bashk për ta kundërshtuar. Kjo është e vërteta. Dhe jo komisionet tuaja qesharake, ku bëni aty rolin e protagonistit për t'i marrë vëmendjen njëri tjetrit. Dhe nuk je ti as askush tjetër që çon njerëz pas hekurave, as ju që mbroni njerëz nga burgu siç keni bërë vimësisht. Kryekomanduari i Partisë Demokratike, Enkelit Alibeja, kërkon që lideri historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha, të largohet nga Partia Demokratike. Pjesëmarrjen e tij në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Alibeja e konsideroi një pushtim. Ai tha se gjua linçuese dhe proceset që zhvillohen paralelisht nuk e çën partinë drejt bashkimit, por e ndajnë atë. Partia Demokratike ka mbledhur sot grupin parlamentar të thirrur nga kryetari i grupit Enkelit Alibejaj, ku për herë të parë ka marrë pjesë edhe Sali Berisha. Mbledhja ka nisur me debate ndërmjet Alibejaj dhe Berishës, ku kryetari i grupit e ka bërë të qartë shkryeministrit se është i paftuar dhe se prezenca e tij është një sinjal i brisht për demokracinë e brendshme në parti. Një atmosferë pushtuese ka cilësuar Enkelit Alibejaj situatën në Selim Blu pas mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Qëndrimi unë besoj është i qartë për këto. Dioni, e gjitha kjo është një atmosferë pushtimi, me të drejtën. Është një atmosferë pushtimi, e ndodhur që pas mendimit gjykatës, cilën ju dini fare mirë, cilën ka marrë formë prera i apelohet, e me gjitha, po themi, nevoja dhe kërkesat ligjore. Ajo çfarë është e rëndësishme, që është kërkuar qartësisht nga unë, po pras për veten time në fakt, është që të gjejmë atë që është spirali e bashkimit. Dhe spirali e bashkimit kërkon pikërisht një gjë. Palët minimalisht fillojnë të marrin frymë. Pse? Sepse pikërisht aty në bazë do duhet të qetësojmë shpirtrat e tyre. Bashkimi bëhet pikërisht duke qetësuar shpirtrat e tyre, sepse këto 6-7 muaj është zhvilluar një luftë linçime, gjuhë e dhunshme, e cila ka lënë gjurmë tek ata. Është detyrimi ynë personal, njerëzor, politik, që t'i japim sinjalet. Ama sinjalet nuk mund t'jepen duke pushtuar Selin. Po sinjalet nuk mund t'jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar, si Zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Ka një vendim gjykatës në Kalibe? Të lutem, ka një vendim të parlamentit, i cili në datën 10 shtator, ka konstituar se cili është grupi parlamentar i Partisë Demokratike, të cilin gjithë e dim tashmë gjurë. Zoti Berisha nuk është pjesë. E për këta arsye, për të gjetur gjurën e përbashkët, si që është tënë disa herë, edhe nga deklarata për qëndrimet e grupit parlamentar më parë të kryesisë partisë, për të gjetur pikërisht të gjurë të përbashkët, ca akte të rëndësishme që të perceptojnë nga njerëzit duhen bërë, cila e para, ndërprerja e menjëhershme e gjuhës linçuese. Para. E dyta, proceset paralele që zhvillohen me iden për të thelluar ndasin nuk janë të shëndetshme dhe nuk japin sinjale të bashkimit. Nuk ka sesi. Kërkesa jonë e përsëritur është që të ndërpriten pikërisht kjo gjuhë dhe këto procese të njëanshme, që demokratët në bazë të bashkohen dhe duke u bashkuar ata pikërisht kjo është hapi i parë, i pamjaftueshëm, hapi i parë, i pamjaftueshëm drejt bashkimit, sepse ne duam bashkimin, duam bashkimin drejt fitores. Dhe tjetra çfarë është e rëndësishme? Që të jemi të bashkuar, por mbi të gjitha që të jemi fitues, ka një gjë që është e rëndësishme. Ashtu siç njëri prej përfaqësuesve që ishte Zoti Basha, për të gjitha arsyet e veta, mori pasojat e veta me dorëheqjen e vet. E njëjta gjë do duhet të ndodhë si simetri logjike, jo si kusht,
por si një nevoj e njerëzve poshtë, si një sinjal i fort bashkimi, që edhe ai të bënte këtë lloj ndërgjegjeje. Ndërsa nga ana tjetër, Sali Berisha tha se vendimi për përjashtimin e tij është nul. Ai u shpreh për mediat se nuk mund të krahasohet fituesi me Humsi, duke ju referuar Lulzim Bashës. Ky i fundit nuk ishte sot i pranishëm në mbledhje, ndërsa Berisha tha se ata nuk e kanë përjashtuar asnjë, duke nënkuptuar se as Basha nuk është i përjashtuar. Vendimi që pretendon Zoti Ali Bejaj është nul and void dhe nuk ekziston. Ky është qëndrimi i bazuar në të gjithë ligjet e vendit dhe ligjet e Partisë Demokratike. Unë mendoj se është një rast unik që Partia Demokratike të bashkohet edhe në diversitetin e saj. Ka një diversitet në cilin i cili e bën dhe më demokratike Partinë Demokratike. Te pyeteni Zotin Basha, ai është antar, ne nuk përjashtojmë. Ai është antar i grupit parlamentar. I shkreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka munguar në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në një dalje për mediat, bëri të ditur arsyet e këtij vendime. Unë po punoj dhe do punoj për një Parti Demokratike të bashkuar rreth vlerave me cilat është themeluar, që tjetë alternativ për njerëzit, të kaloj interesat personale për cilat kam vendosur edhe të marrë vendimin që jeni të njohur të gjithë atë dorëheqjes nga kryetari i Partisë Demokratike. Një nga arsyet e aktit tim ka qenë pikrisht të kalimi interesave personale për të dhënë mundësin çdo forumit Partisë Demokratike dhe gjithë demokratëve që të kenë mundësin lirisht të diskutojnë dhe të vendosin dhe jo nën presion. Dhe kjo ka qenë dhe arsyeja sepse sot për të dhënë mundësin për diskutuar lirisht dhe jo ashtu siç ndodhi, vendosat mos isha i pranishëm një mbledhje e cila për fat keq u paralajmëra që dje që kishte gjitha gjasat të degradonte në një konfrontim dhe jo në një mbledhje të frytshme për cilën ka nevojë grupi parlamentar dhe për një frym bashkimi rreth vlerave dhe jo përçarje. I pyetur për rikthimin e Sali Berishës, Basha tha: "Dhe një nga vlerat themelore sankcionuara në statutin e Partisë Demokratike që kur është themeluar është orientimi euroatlantik. Është në bazë këtyre vlerave që kam marrë vendimet e mia, është në bazë të këtyre vlerave që un kam marrë dhe përgjegjësitë e mia për këto vendime. Unë kam të qartë, shumë të qartë rrugën të cilën duhet të përshkoj Partia Demokratike për të kthyer në një alternativë për njerëzit dhe do të punoj pareshtur për këtë rrugë. Ujërat mund të jenë akoma turbullta, o do të qartësohen." Ishku i ministri Sali Berisha ka kërkuar një rezolut në kuvënd për dënimin e aktit të kryeministrit Edi Rama, i cili një ditë më parë dënoi dhe hoqi të drejtën për të pyetur për 60 ditë gazetares Ambrozia Meta dhe e dënoi me riedukim. Në një deklarat për gazetarët jashtë kuvendit, Berisha tha se sjellja e Ramës ndaj vajzave dhe grave është totalisht e papranueshme. Pas përfundimit të fjalës së kryeministrit Edi Rama në kuvend, ish lideri demokratëve Sali Berisha kërkoi të replikonte, por pasi Ermoni Lafelaj nuk e lejoi të fliste, duke i thënë që duhet të tregonte respekt, Sali Berisha dha një deklaratë për mediat jashtë ambienteve të kuvendit. Ai kërkoi miratimin e një rezolute që dënon sjelljen e kryeministrit Rama ndaj grave, duke u referuar sjelljes së tij të rëndshme, ku refuzoi të përgjigjet gazetares, duke e çuar për riedukim. Të miraton një rezolut ku të denonin me ashpërsinë më të madhe këtë akt të shëmtuar mizogenik të Edi Anadollak, të Edi Ramës, i cili ka një sjellje të papranueshme ndaj vajzave, ndaj zonjave dhe zonjusheve në të cilët kryejnë detyrën. Por natyrisht zonja Felaj nuk pranoi të më jepte fjalën, atëherë un detyrova të dal këtu para jush për të denoncuar me forcën më të madhe aktin e shëmtuar mizogenik të Edi Ramës. Berisha shtoi se është absurde dhe antiligjore e kundër rregullores ndërhyrja e Felajt për të mos i dhënë fjalën. Mbasi e kuptoi që un po dilja t'ia përplasja Edi Ramës të gjitha në fytyrë dhe ai u largua jam bafës. Ish kryeministri zbuloi veprimet dhe propozimet e opozitës, sapo ajo të zgjidhë problemet e brendshme.
propozimet dhe veprimet të opozitës sa po opozita të zgjidh problemet me cilat afrontohet, do tjetë t'i pres biletën kësaj qeverie në arkivat e historisë. Kjo do jetë propozimi i opozitës. Normalisht, vendos kryesia e grupit, kur ta thras, pa diskutim, por kjo ishte mbledhje normale, me diskutime, ne ruën, si ne edhe njerë ju them, ideja jonë është bashkimi në diversitet, e vërteta është që procesi i kapërcimit të pasojave në bazë po ecën shumë mirë, edhe njerë shfrytëzoi rastin që dhe përgëzoi të gjitha ata aktivist, drejtues, qendror dhe lokal që janë angazhuar në këtë proces. Vijemi të tjera informacione, një 20 vjeçare nga Kosova ishte kreu i djathtë i Nureddin Dumani, të arrestuar si autori disa vrasjeve për shkak të përplasjes me ishmikun e tij, Talo Çela, ende në arrati. Ai u vu në pranga bashkë me një ushtar të hije, siç është pagzuar 35 vjeçari, një bashkëpunëtor dhe tre mjekëve që e mjekuan për plagat të marra në Elbasan, ku besohet se shkoi për të vrarë, por u kthye në objektiv. Një 20 vjeçare nga Kosova ishte krau i djathtë i Nureddin Dumanit, arrestuar si autori disa vrasjeve për shkak të përplasjes me ishmikun e tij Talo Çela, ende në arrati. Ajo është Mirjeta Hajdini dhe rezulton banuese në Kosovë. Ai ishte kthyer në krau i djathtë të Nureddin Dumanit, të shumë kërkuar i të dyshuar për 7 vrasje, bashkë me cilën u ndalua në fier. Ata u kapën në një apartament që e kishin shndruar në një stre, pas një atentati që 35 vjeçari do të kryente në Elbasan, po ku mbeti i vet i plagosur. Këtë dënte, policia e Elbasanit i komunikoi arrestimin me akuzën e armbajtjes dhe përkrajet autorit të krimit, por ende mbetet e paqartë se çfarë bëri bashkë 20 vjeçari nga Kosova me Nureddin Dumanin, që prej 2 vitesh shkruajnë krimet dhe zhdukej si hije për policinë. Bashkë me ta në pranga përfundoi edhe një bashkëpunëtor dhe tre mjekët e spitalit të Fierit, Julian Malaj, Blendi Bërdalla dhe ndihmës mjeku Ermal Gjeci, mjekuan 35 vjeçari në ambientet e shtëpisë për plagët që ai mori nga përplasja me armë zjarrin në Elbasan dhe më pas nuk e denoncuan ngjarjen. Në dëshminë e parë para grupit hetimor, u mbrojtën me betimin e Hipokratit. Thanë se nuk e dinin që po mjekonin një të shumë kërkuar të drejtësisë, por nuk mund t'i mohonin kujdesin shëndetësor si që një njerëzore. Ndërsa, në strehën e Nureddin Dumanit në Fier, mjekët thanë se i dërgoi një i njohuri për bashkët. Primbërmjes së të martës i arrestuari është Enrik Hoxha, rreth 40 vjeç. Ky i fundit besohet se është një bashkëpunëtor i 35 vjeçari dhe dyshohet se është njeriu që e transportoi të plagosurin në Fier nga Elbasani, ku Nureddin Dumani besohet se shkoi për të vrarë, por ra vet në prit. 35 vjeçari, banues në Durrës prej 2 vitesh, ishte në krye të listës së personave më të kërkuar në vend, i dyshuar për të paktën 7 vrasje, ngjarje të tjera të rënda kriminale të ndodhura vitet e fundit. Disa nga këto krime besohet se lidhen me përplasjen e tij me Talo Çelën, një tjetër i kërkuar që mbetet në arrati, me të cilën kaloi nga misia në luftë. Vijmë një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vjen të jetë shëndruesh me situata epidemiologjike në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se situata në 24 orët e fundit është si vijon. Janë kryer 1046 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 69 qytetarë në këto bashki, 36 në Tiranë, 6 në Sarandë, 5 në Berat, 3 në Përmet, nga 2 qytetarë në Elbasan, Gjirokastër, Vlorë, Kavaj, Durrës, nga 1 qytetar në Vaun e Dejës, Kukës, Has, Kurbin, Kamës, Vlorë, Fier, Malakastër, Korç. Ndërkohë janë 497 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalin COVID-3 po marrin trajtim 14 pacientë, nga të cilët një është në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka një humbjeje me SARS-CoV-2, një qytetar nga Lushnja, 81 vjeç. Gjithashtu janë shëruar 34 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 269399 që nga fillimi i epidemisë. Vjen të mbetet e qëndrueshme me situata epidemiologjike në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se 24 orët e fundit janë kryer 902 testime, nga ku kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 32 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 2 raste të vdekjes. Në 24 orët e fundit janë dhënë 278 doza të vaksinës kundër COVID-19. Për fillimin të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.822.090
8 doza të vaksinës. Deri më sot, 820.402 qytetarë janë të vaksinuar me dozën e dytë. Janë dhënë 100.056 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Sot janë shëruar 31 qytetarë, ndërsa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 223.726. Në total, numri i rasteve aktive është 591. Dy të rinj janë vënë në pranga pasi u kapën duke transportuar 7 emigrantë palishëm kundrejt fitimit në aksin rrugor KKV Gjirokastër. Në vendin e quajtur Vanistër, policia rrugore i ka bërë shenjë ndalimi automjetit me drejtues shtetasin me iniciale FT, i cili nuk i është bindur urdhrit të punojësve për të ndaluar. Menjëherë shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të mjetit dhe në vendin e quajtur Uraj Lumi Gjirokastër kanë kapur shtetasit me iniciale FT dhe DH, të cilët ishin duke transportuar 7 emigrantë palishëm nga vendet Mena kundrejt fitimit. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan një automjet dhe dy aparate celulare. Materialet në ngarkim të shtetasve të mësipërm i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë miratuar me 64 vota pro projekt ligjin për kompensimin e viktimave të krimit, ndërkohë që nuk pati asnjë vot kundër apo abstenim. Ministra e Drejtësisë së Kosovës, Albulena Agjiu, tha se qëllimi është përmirësimi i mekanizmave për kompensimin e viktimave të krimit dhe procedurat lidhur me këtë program. Deputetët e Kuvendit të Kosovës në vazhdim të seancës plenare kanë miratuar projekt ligjin për kompensimin e viktimave të krimit. Për këtë projekt ligj votuan pro 64 deputetë, ndërsa nuk pati asnjë vot kundër apo abstenim. Projekt ligji për kompensimin e viktimave të krimit u prezantua nga ministra e Drejtësisë së Kosovës, Albulena Agjiu, në një seancë parlamentare që filloi të hënën, por nuk arriti të votohet për të, për shkak të mungesës së kuorumit në sallë. Agjiu me këtë rast tha se qëllimi është përmirësimi i mekanizmave për kompensimin e viktimave të krimit dhe procedura lidhur me këtë program. Ministri Agjiu theksoi se ligji i propozuar është plotësisht i harmonizuar me legjislacionin evropian dhe se përbëhet nga 24 nene, të ndarë në 8 kapituj. Kapitulli i parë ka të bëjë me dispozitat e përgjithshme, ndërsa kapitulli i dytë rregullon të drejtën në kompensim dhe llojet e kompensimit, kushtet që duhet të plotësohen dhe ripërcaktohen llojet e dëmeve, si dëmi fizik, material, kompensimi i vuajtjes psikologjike të humbjes së një familjari dhe lartësia e dëm shpërblimit. Duke përmendur kapitujt e tjerë, ajo tha se ligji përcakton komisionin kompetent për kompensimin e viktimave të krimit dhe procedurat e aplikimit për kompensim. Agjiu tha se ligji përcakton që kompensimi i viktimave të mbulohet nga buxheti i Kosovës dhe lejon kontributin e jashtëm dhe donacionet vullnetare. Ajo theksoi se Kosova është lider në rajon për sa i përket çështjes së kompensimit të viktimave të krimit, ku tani përmes një ligji të veçantë rregullon programin e kompensimit. Ndërkohë që qeveria e Kosovës vitin e kaluar ka ndarë mbi 100.000 euro për kompensim të kësaj kategorie. Kompensimi i viktimave të krimit është një obligim ligjor në Kosovë që nga viti 2015, kur hyri në fuqi ligji dhe programi shtetëror për këtë kategori. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takojmë në edicione të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshëm.